Ishte për ndjekurit politik të cilët u bëndë njohur në greve në Uris, vazhdojnë të jenë personazhe mediatike me nismat e tyre. Këtë rat dytë për ndjekurit Skënder Tufa dhe Petrit Lipo, dyshohet se po montoni dy bomba molotov në afërsitë e Universitetit Politeknik të Tiranës. Si pas njoftimit zyrtar të bërë nga policia e kryeqytetit, me ndalimin e këtyre dy personave u bëj mundur para ndalimin gjarjeve mjaft të rënda. Si pas bluve të Tiranës, bombat artizanale dyshoheshin se do të përdoreshin në grumbullime me njerëz dhe sheshe publike, duke patur parasysh edhe situatën elektorale, ku çdo ditë ka tubime të tilla nga partitë. Ndërsa burime nga policia e Tiranës bëjnë me dije se dy bombat dyshoheshin se mund të përdoreshin edhe ndaj godinës së kryeministrisë. Skënder Tufa i kontaktuar në telefon u shpreh se ai ndodhej rastësisht në lulishtin e universitetit dhe se nuk ka lidhje me dy shishet e benzinës të gjetura në këto ambiente. Ndërkohë që në vendngjarje kanë mbritur edhe forcat e komisariatit numër 1 dhe disa specialistë Genius, të cilët kanë gjetur në vendngjarje dy shishe plastike me benzinë. Pas ekzaminimeve të kryera nga policia, Skënder Tufa dhe Petrit Lipo janë shoqëruar në polici, ndërsa policia e Tiranës bën me dije se materialet i kanë kaluar prokurorisë, e cila shumë shpejt do të nisë një hetim për këtë rast.